Ekspertizat autoteknike të aksidenteve rrugore janë kthyer në një skem të mirëfillt korrupsioni. Prokuror, gjyqtar, ekspert autoteknik dhe avokat bien në marrëveshje me njëri tjetrin dhe ngarkojnë me faj viktimën, duke tjetërsuar vendin e ngjarjes. Me deri në 7 akte ekspertimi për një aksident, përcaktimi i fajtorit mund të kërkojë edhe dekada të tëra. Si pasojë, qindra familje nuk gjejnë as paqe e as drejtësi për jetët e humbura. Me rreth 1500 aksidente rrugore në vit, Shqipëria renditet ndër vendet me numrin më të lartë të jetëve të humbura në rrugë, krahasuar me numrin e popullsisë. I parregulluar, pa licencë dhe në amullit të plot, ekspertët autoteknik e vendosin të drejtën në varësitë atij që jep më shumë para. Jeta e familjes Prengaj nga Rrësheni është rrazuar keq nga 26 dhjetori 2015. Pasi festuan krishtlindjet në shtëpinë e ngrohtë të prindërve, djali i vogël, Ardiani, u nis për në Tiranë që të takonte shokët para vitit ri. Fatkeqësisht, rezultoi të ishte udhëtimi i fundit. Minuta pasi doli nga shtëpia, 17 vjeçari u mbi jetën në një aksident rrugor në autostradën e Milotit. Violeta Prengaj, nusja e vllajit që po udhtonte së bashku me të, pasoi dëmtime serioze, por pa pasoja për jetën. Pa pasoja për jetën, rezultoi dhe drejtuesi i automjetit, Gentian Mandreja, si dhe Gjergji Kaçori, drejtuesi i furgonit me të cilin u përplasën. Këtë dhjetor, mbushen 6 vite që Ardiani ka ndrruar jetë, e po aq vite që familja Prenga nuk i ndez më qirinë të krishtlindjes, është bredhit shumë ngjyrësh. Me kalimin e viteve, barra e dhimbjes së familjes Prenga bëhet edhe më e rëndë nga mungesa e drejtësisë. 6 vite pas këtij aksidenti, ende ekspertët nuk kanë gjetur se kush është fajtori. Paulin Prengaj, i vllai i Adrianit, që prej ditës së aksidentit është në kërkim të drejtësisë. Pa mundur të gjejë as paqe e as drejtësi. Qëse nuk do të zbardhet kjo drejt, nuk kemi si me pas paqe kur ta shohësh njeriu që ka shkaktuar aksidentin, është fajtor edhe dali mas 10 ditësh dali përpara disa herë të vazhdojë prap punën, për atë punë për cilën është shkaktuar ky aksident. Përplasje fatale ka ndodhur pak pasi kalon degëzimin e stacionit të trenit në Milot, në drejtim të Tiranës, aty ku është një dalje dytësore që me anë të një nënkalimi të çon në fshatrat e zonës. Ngjarja ka ndodhur në orën 05:30 minuta të mëngjesit dhe në rrugë nuk kishte qarkullim. Automjeti T-Benz që drejtohej nga Gentian Mandreja dhe në të cilën ndodheshin 2 pasagjerë, Ardian Prenga dhe Violeta Prenga, duke parë se përballë nuk vinte asnjë makinë, është futur në parakalim në një zonë me vija të ndërprera. Sapo ka nisur parakalimin, furgoni T-Benz që drejtohej nga Gjergji Kaçori e që ndodhet krati, ka nisur manovrën e kthimit majtas për në nënkalim, duke bërë që të dy automjetet përplasen. Autovetura është rrotulluar disa herë dhe ka përfunduar e përmbysur poshtë nënkalimit, ndërsa furgoni ka ngecur në mbrojtëset metalike të rrugës. 17 vjeçari, Ardian Prenga, ka humbur jetën në vendin e ngjarjes, ndërsa Violeta Prenga ka pësuar dëmtime serioze. Ky aksident ka deri më tani 5 akte ekspertimi. Ekspertiza e parë e kryer nga eksperti i policisë së Rendit, Ramazan Veseli, përcaktoi se shkaku determinant i këtij aksidenti ishte shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor të drejtuesit të autoveturës, Gentian Mandreja, i cili u arrestua 1 javë pas aksidentit në ambientet e spitalit të traumës. Drejtuesi i furgonit, Gjergji Kaçori, është mbajtur vetëm 48 orë në paraburgim dhe më pas është lënë i lirë. Mandreja nuk e ka pranuar fajsin dhe ka kërkuar një akt ekspertimi privat nga Shpëtim Xhetani, që e konsideron të pafajshëm. Në fillim të shkurtit 2016,
Prokuroria e Kurbinit ka kërkuar ekspertimin e tretë me 4 ekspert, nga të cilët Edmond Kazazi dhe Mërkur Dobi janë përcaktuar nga organi akuzës dhe Artur Sulçe e Mark Gjompalaj janë përzgjedhur nga personi në hetim. Këta ekspert kanë përgatitur 2 akte ekspertimi të ndryshme. 3 prej tyre, Edmond Kazazi, ekspert autoteknik në Prokurorinë e Përgjithshme, Artur Sulçe dhe Mark Gjompalaj, kanë përcaktuar si shkak determinant mungesën e sinjalistikës në këtë segment rrugor. Ndërsa Mërkur Dobi ka përcaktuar se fajtor është drejtuesi i fugonit, Gjergji Kaçori, i cili nuk është siguruar se pas tij ishte një tjetër makinë në parakalim dhe ai ka nisur manovrën për të futur në kthes. Këto 2 akte ekspertimi i dhanë lirinë me kusht Gentian Mandres pas 3 muaj burg, por ai nuk është pranuar nga Gjergji Kaçori, i cili ka kërkuar një tjetër ekspertim të pestë, në përbërje të cilit ishin 6 ekspertët: Shkëlqim Mima, Mithat Tola, Agron Mema, Bujar Smaja, Arjan Janku dhe Artur Sinorukaj. Ekspertimi 5 ka konkluduar se shkaku kryesor i këtij aksidenti është drejtuesi i autoveturës, Gentian Mandreja, dhe se furgoni ka pasur përparësi. Por ky vendim nuk është marrë në konsiderat në gjykata e Kurbinit, e cila e ka lënë të lirë Gentian Mandren dhe ka sjellë përplasje me prokuroren e apelit të Tiranës, Fatjona Memçaj. Ajo e akuzon gjykatën e Kurbinit se nuk ka vlerësuar provat dhe se me vendimmarrjen e saj po krijon një precedent të rrezikshëm, duke mbrojtur interesat të subjekteve private dhe duke mos vlerësuar një jetë të humbur. Ajo kërkoi dënimin e Gentian Mandres me 4 vite burg. Mirpo edhe gjykata e apelit në Tiranë e ka shpallur të pafajshëm Mandren dhe aktualisht çështja ndodhet në gjykatën e lartë. Pra, për organet e drejtësisë, aktualisht nuk është fajtor as drejtuesi i furgonit dhe as drejtuesi i autoveturës, ndonse në aksident humbi jetën një 17 vjeçar. Të humburit e mëdhenj në këtë histori janë vetëm familjarët e Ardian Prengës. Ata akuzojnë se çështja e tyre po manipulohet dhe kërkojnë drejtësi. Ka shëndën drejtësia aspekt, nuk ka mundësi një njeri shkaktoi një aksident me pasojë vdekje, 1. Një njeri tjetër i plagos, 2. Me shëmyrë, 3. Largohet nga vendi i ngjarjes. Edhe dali për 48 orë nga burgu, nuk ka mundësi me dal. Unë kërkoj që dali të zbardhet e vërteta, të dali e drejta dhe të shkojnë fajtor përpara drejtësisë. Kush do si kjetë, ose nëse jam fajtor unë, si po ja akuzoj këto, atëherë shkoj unë. Paulini është angazhuar pas vdekjes së të vllait që të gjejë drejtësinë e munguar. Nëse nuk ka drejtësinë në gjykatë të lartë, në institucionin më të lartë të shtetit, atëherë nuk e di se çfarë duhet më bëj. Çfarë mund të bëjë një njeri kur shkon kërkon letrat për mu njoft me fascikullin hetimor, me e ditë se si po bëjnë këto hetime, nuk i jepen kurrë. Çfarë mund të bësh kur shkosh me nanën prapë për me ngju seancën gjyqësore në gjykatë të apelit kur është marrë vendimi përfundimtar i gjykatës së apelit, prapë nuk lenë me hyrë mrena. Është gjyq me dyrë të mbyllur, më thonë. Si gjyq me dyrë të mbyllur me për aksident? Se do të ketë një prokuror, si dënë me e bë punën fiks sikur duhet bëhet, nëse do të ketë ekspert autoteknik si duhet me e bë punën sikur duhet, del fajtori. Nëse nuk ka, nuk del me asa ka del tash 5 vjet. Ai akuzon se zvarritja e zbardhjes së ngjarjes, gjetja e fajtorit që shkaktoi aksidentin dhe mungesa e dëmshpërblimit e ka bërë që të humbas jo vetëm besimin në institucionet e drejtësisë, por edhe mendjen. Do t'ju lutem gjitha institucioneve shqiptare, sidomos tyne si kanë punë me drejtësinë, të lodhen ta bëjnë punën sepse njerëzit po i marrin mshaq. Pjesa dërmuese e këtyne nuk e bëjnë punën sikur duhet, edhe njerëzit atëherë do të detyrohen me bë sikur t'ju presi menja, ose men nuk ke më se kur 3-5 vjet në gjykata fillon të hup menja. Edhe unë jam mundur me e majt menën, po avash do të vazhdoj, do të më hupi mbrapa se nuk mund ta shoh një njeriu çdo ditë të më kalu se këto të detyrojnë me zër për mu bë i keq. Nuk mund ta shoh ai po të kishte bë burgun ai ose ky kush tjetër fajtori, atëherë vjen vetë me një ndërgjësohet. Aksidenti ishte pa dashje, bani burgun si meritoi, doli, më rënë në Japon. Kurse këto të dali robi për 48 orë, për 72 orë me të kap pakartë identiteti me dash të marrin në polici nuk t'japin llogari. Jo një aksident me pasojë vdekje, një robi plagos. Në kushtet kur familja e tij nuk po mundet të gjejë drejtësi, Paulini thotë se është gati të shes shtëpije gjithçka,
pasi vetëm zbardhje së vërtetës mund t'i jap paqe. To kanë pas mundësi për mi i bo manipulimet, unë s'kam pas mundësi. Nuk e di, po frejka më ka hynë se kam frejkë se nuk mund të dali. Në qëfë se e në aty nuk do të bëhet atëre shumë e bo. Atë shratë shpejnë, atë rej pa bukë, atë që vazhdoj të kërkoj. E në me shkejt shpejnë nuk më dalin për me kërkoj ma gjatë. Ajo është një gjëna si unë s'mund të rej rahat pa e zbardhë vërtetën. Unë nuk po thamë se nuk jam marrë me këtë. Nuk i kam ngushtu këtë se të di kisha ngushtu edhe me kanon. Si pas statistikave në Shqipëri, janë 670.000 mjete, por vetëm 470.000 prej tyre janë në qarkullim. Me rreth 10.000 viktima përgjatë 3 dekadave të fundit dhe mijëra të plagosur, aksidentet rrugore janë kthyer në një shqetësim serioz. Referuar Instat, nga viti 2014-2020, në 12.366 aksidente rrugore të regjistruara, mbetën të plagosur 16.631 persona. Ky numër galopant i aksidenteve rrugore rezultoi fatal për 1.646 persona, të cilët humbën betejën me jetën në rrugë. Përgjatë periudhës së fillim viteve 90, por edhe numri atyre që zotëronin një automjet ishte më i vogël, nga 92 deri më 2009 janë regjistruar 11.300 aksidente dhe kanë humbur jetën 5.638 persona. Si pas ligjit konsiderohet vepër penale çdo aksident rrugor që ka plagosje të lehta, ka një plagosje të rëndë ose humbje jete. Të parët që shkojnë në vendngjarje janë patrullat e policisë rrugore, të cilët nisin edhe hetimin. Më pas, krijohet grupi punës që udhiqet nga prokurori, oficeri policisë gjyqësore që shkon në vendngjarje dhe eksperti kriminalist. Ky grup merret me përpunimin e proces verbalit të vendngjarjes, skicës së vendngjarjes dhe përpunimit të gjitha të dhënave që lidhen me ngjarjen aksidentale. Nisur nga denoncimet e shumta, njohuesit e kësaj fushë akuzojnë se vendi i ngjarjes së aksidentit është kthyer në një skem të mirëfillt korrupsioni, ku shpeshherë fajtor shpallet viktima. Ata akuzojnë ekspertët autoteknik se ndryshojnë vendin e ngjarjes, manipulojnë të dhënat, duke bërë që drejtësia të shkojë tek të fortët apo ata që japin para. Sipas tyre, në këtë skem korrupsioni, ekspertët autoteknik nuk janë vetëm. Por ekspertizat të tilla të manipuluara bëhen me dieni të plotë të prokurorit dhe gjyqtarëve të çështjeve. Fillesa e të gjithë skemës, sipas ekspertëve, ndodh në momentin që prokuroria duhet të zgjedhë një ekspert autoteknik për të përcaktuar dinamikën e ngjarjes. Këtu fillon e gjithë manipulimi i dosjeve dhe manipulimi i dosjeve bëhet nga ekspertët autoteknik. E them me plot gojën se këto ekspert janë të lidhur me kompanitë të sigurimeve për arsye të ndryshme. Në të gjitha dosjet që kemi pasur ne, dosje penale, ku kanë qenë me aksidente rrugore, nuk kemi në asnjë çështje dy akte njësoj. Të gjitha aktet manipulohen, janë kundra njëri tjetrit, të gjithë janë akte jo shkencore. Enkelejda ka 12 vite që kërkon drejtësi për vdekjen e tatit, Agron Sinani, 54 vjeç, dhe nipi 8 vjeçar, Martin Duka, në një aksident rrugor. Si pasojë e këtij aksidenti, familjet jo vetëm që humbën më të shtrenjtët e tyre, por nuk kanë mundur të gjejnë as drejtësi e as paqe mes njëri tjetrit. Që prej aksidentit fatal, marrëdhëniet familjare janë acaruar. Asnjëherë s'kam për të dërzuar, nuk kam dërzuar asnjëherë. Kur ti të ndodh dhimbja, fillimisht nuk e di. Pastaj mësohesh. Pastaj ajo të bëhet pjesë e jetës, edhe ti forcohesh, bëhesh më i fortë për të ecur përpara se di që do ta kalosh se s'ka zgjidhje tjetër. Pasi kalon kjo fazë të e kupton që padrejtësia është më e keqe edhe se dhimbja. Dhe mendoj që me dhimbjen nuk mësuam, po me padrejtësinë unë nuk mësoam dot. Në mënyrë kategorike jo. Aksidenti i rënd ndodhi mbrëmjen e 9 tetorit 2009 në Gjirokastër. Martini, djali i vajzës së Agronit, rinte shpesh në shtëpinë e gjyshërve dhe i kishte kërkuar disa herë gjyshit i bënte xhiro me motor. Por ai e kishte refuzuar gjithmonë. Atë mbrëmje, gjysh Agroni vendosi t'ia plotsoj dëshirën nipit. E hipi mbi motorin e vogël dhe u nisën për të mos u kthyer më kurrë.
Afër zonës së njohur si Viroj, pikërisht përpara batalionit të logjistikës, ku ndodhej biznesi që Agroni do të merrte lekët e ditës së punës. Përplaset me një Foristrad tip Toyota, e drejtuar nga Tauland Boçi. Goditja rezultoi fatale për gjyshin dhe nipin 8 vjeçar, të cilët humbën jetën. Fillimisht, u shpall fajtor drejtuesi i automjetit tip Toyota dhe u dënua me 5 vite burg, por më vonë, ky vendim u apelua. Por pas 4 ekspertizave dhe 6 vite në procese gjyqësore, gjykata e apelit e shpalli të pafajshëm drejtuesin e Toyotës, Tauland Boçin, i cili jo vetëm fitoi lirinë, por mori edhe dëmshpërblimin për çdo ditë që qëndroi në burg, dhe dëmshpërblim për dëmin moral të shkaktuar. Ndërsa familjarët e viktimave, edhe 12 vite pas ngjarjes së rëndë, janë ende në kërkim të drejtësisë dhe kanë dërguar çështjen në gjykatën e lartë. Unë kam qenë vetë personalisht që jam marrë me çështjen që nga 2009 dhe vazhdoj akoma, nuk jam dorëzuar asnjëherë, kam qenë në çdo hap, në çdo çështje që është bërë, në çdo gjykatë. Jam bërë shumë ekspertiza, është dashur gjithmonë në çdo moment që të manipulohet, sepse atje të gjithë janë të duan që ta nxjerrin me patjetër të fajshëm, ndërkohë që ekspertiza e shkallës së parë, që mendoj që është më korrektja, që është më e freskëta, që është më e mira, që është më live, është më në prezent, e ka nxjerr automatikisht të pafajshëm babin dhe personi tjetër ka qenë i fajshëm që ka ndodhur aksidenti. Rrugës gjithçka ka ndryshuar, qëllimi atyre ka qenë vetëm që ajo ekspertiza të shkatrojë. Qëllimi dihet që duhet të thuaj gjithçka vetëm që të shkatrojë si ekspertizë që babi dilte i fajshëm. Dhe babi ka dalë i fajshëm. Ekspertiza e parë është kryer nga Bajram Pupuleko në tetor 2009 dhe është kërkuar nga OPG që i shkoi në vendngjarje. Sipas tij, Toyota po qarkullonte në korsinë e kraut të kundërt, pra në korsinë që po qarkullonte edhe ciklomotori, dhe megjithse ka frenuar kur e ka vënë re motorin, nuk ka mundur të shmang përplasjen që ka rezultuar fatale për gjyshen nip. Eksperti Pupuleku deklaron se drejtuesi i motorit nuk ka kryer shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Ndaj për të, fajtori i aksidentit është drejtuesi i Foristradës. Por, kretindryshëm është mendimi i 2 ekspertëve, Artur Sulçe dhe Edvaldiao, që kanë kryer riekspertimin numër 2 më 2011. Ata përcaktojnë se shkaku determinant i aksidentit është drejtuesi i ciklomotorit. Sipas kësaj akte ekspertize, Toyota nuk po lëvizte në korsinë e kundërt, por në korsinë e vet dhe nuk ka shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Familjarët akuzojnë se edhe kjo ekspertizë është manipuluar, pasi është ndryshuar mallësia e gomave që kishte automjeti në momentin e ngjarjes. Por pas shumë vitesh, makina edhe pse ka qenë e mbyllur dhe e kërkuan dhe nuk e gjetën, nuk kërkuan që të bëjë një provë hetimore. Unë mbaj mend që prova hetimore është bërë. Kam qenë te prova hetimore dhe kam qenë me motrën. Ka qenë prokurori, ka qenë gjyqtari Tomor Skreli, ka qenë eksperti Sulçe, kanë marrë makinën, kanë bërë shenjat e frenimit dhe është thënë që nuk janë ato shenja frenimit që ne nuk e dim diametrin e gomave që kanë vendosur dhe sa në gjendje mund të ketë qenë makina. Nuk është se ne na pyeste njëri, por unë e kuptoja, familja ime e kuptonte, gjithë e kuptonin që aty po bëshin padrejtësi shumë të mëdha. Avokati i familjes akuzon ekspertët autoteknik që kanë ndryshuar gjithë dinamikën e ngjarjes, duke kthyer në favor të drejtuesit të Toyotës. Skica fillestare bëra nga policia rrugore është manipuluar dhe është kthyer faqa në të kundërt të asaj që duhet të ishte realitet dhe kanë nxjerr fajtor personin që ishte duke ngar motorin. Më 2014-ën, gjykata e apelit Gjirokastër kërkoi një riekspertim dhe caktoi si ekspert për të bërë riekspertimin numër 3 të këtij aksidenti Fatmir Ashon, Arben Luzin dhe Islam Qibinin. Edhe sipas tyre, fajtori është drejtuesi i ciklomotorit, pasi po qarkullonte në mes të Karexhatës, ishte pa targa, pa sistem ndriçimi dhe pa kaska mbrojtëse. Në 2015-ën, gjykata e apelit Gjirokastër kërkoi që këtë herë të bëhet rindërtimi i aksidentit, duke ndërtuar të gjithë skemën e aksidentit në vend dhe ka ngarkuar të kryejë riekspertimin numër 4 Mërkur Dobin, Mitat Tolën dhe Arjan Jankun. Edhe ky akt riekspertimi ka përcaktuar si shkak kryesor të këtij aksidenti drejtuesin e ciklomotorit. Sepse ata mund të marrin lekë të çështja ime, mund të marrin lekë të çështja tjetër. Drejtësia një ditë do dali, ka si puna ime që nuk e lën pa dalë, dhe unë jam e sigurt që do arri dhe ta nxjerrë të drejtën e babit tim, por është shumë gjuna që në trupin e një 8 vjeçari, në trupin e një 55 vjeçari, në rastin tonë që janë prish 3 familje, ata të mendojnë veç si të prishin punë, si të pasurohen, si të mendosh që secili ka një familje, ka fëmijë dhe se di.
Në 24 korrik të 2016-s, Irfan Hasani nga Gjilani, por me pasaport zviceriane së bashku me bashkëshorten e tij dhe 2 fëmijë të mitur, po udhtonin drejt Gjirokastrës me një Nissan të zi. Në afërsitë të Tepelenës, në kryezimin e fshatit mashkullor, u përplasën kok më kok me një Benz Mercedes të bardhë, në të cilin ndodheshin 7 anëtar të një familje shqiptare që po ktheheshin nga pushimet dhe drejtohej nga Hasan Dedaj. Përplasja rezultoi fatale për 2 të mitur, Luan Hasani vetëm 2 vjeç, djali i familjes kosovare, ndërsa drejtuesi shqiptar humbi djalin e mitur 9 muajsh dhe bashkëshorten Albana Hasani. Nga këto 4 prej tyre, u transportuan me urgjencë në spitalin e traumës në gjendje shumë të rëndë, mes të cilëve edhe 3 anëtar të familjes kosovare. Burime për Top Story nga spitali i traumës bëjnë me dije se 3 anëtarët e familjes Hasani kanë qëndruar 3 ditë në këtë spital dhe më pas janë larguar jashtë vendit për trajtim më të specializuar. Paradoksalisht, askush nuk e di se çfarë ka ndodhur me këtë familje dhe burimet janë shumë kontradiktore. Prokuroria nisi hetimet për 2 drejtuesit e automjeteve, por në 2017 pushoi hetimin për kosovarin Irfan Hasani. Gjykata e Gjirokastrës e kundërshtoi këtë fakt dhe në mes të argumentave kontakton se mungojnë të dhënat për shtetasin Irfan Hasani dhe kërkon prokurorisë të hetojë për identifikimin e plotë të tij dhe të gjendjes shëndetësore. Top Story, pas disa përpjekjesh të shumta, mësoi nga policia e Kosovës se fatmirësisht kjo familje arriti të rikuperohej pa humbje të tjera dhe jetoi në Zvicër. Mirë po nuk pranuan të përfshihen në këtë dokumentar për të rrëfyer historinë e tyre. Fillimisht, kjo çështje u ngarkua prokurorit Spartak Çoçoli, por pas disa muajsh, prokuroria e Gjirokastrës ja kaloi çështjen prokurorit Arben Muçaj me pretendimin se Spartak Çoçoli ka zvarritur hetimet dhe ekziston arsye serioze e cila lidhet me ushtrimin jo korrekt të detyrës nga ana e prokurorit, ndërsa vettingu e largoi nga sistemi i drejtësisë në korrik 2020. Për këtë ngjarje janë kryer 3 akte ekspertime të ndryshme. Megjithse nga video duket e qartë se kush është fajtori. Sipas gjykatës apelit Gjirokastër, fajtori është drejtuesi Nissan. Sekreti qëndron në hartimin e akte ekspertimeve. Edhe pse kjo video, që dëshmon të gjithë dinamikën e aksidentit dhe duket qartë që automjeti tip Benz humbi kontrollin, kalon në korsinë e kundërt, del nga rruga, rifutet sërish në rrugë dhe përplaset me Nissanin, sërish fajtor është pallur drejtuesi Nissanit. Akte ekspertimi i parë, i realizuar nga Agron Mema, ka nxjerrë fajtor të 2 drejtuesit të automjeteve për shkak të shpejtësisë së lartë. Ky akt ekspertimi është nxjerrë i pavlefshëm nga prokurori. Akte ekspertimi i dytë është hartuar nga Edmond Kazazi, Artur Sulçe dhe Shpëtim Xhetani. Ata argumentojnë se drejtuesi mjetit Benz ka vepruar në kushtet e nevojës ekstreme, pasi një automjet i pret rrugën para se të përplaset me Nissanin. Thelbi i konstatimit është që drejtuesi Benzit nuk ka faj për manovrën e kryer dhe se të 2 drejtuesit përpiqen ta shmangin njëri tjetrin. Gjykata kërkoi riekspertim dhe me ekspert kriminalist dhe akti i tretë u mor përsipër nga Rian Janku, Islam Qibini dhe Edvald Jao. Këta ekspert kanë përcaktuar se shkaku determinant i këtij aksidenti është shtetasi kosovar Irfan Hasani, i cili po ecste me një shpejtësi shumë të lartë, 100 deri në 120 km/h, dhe në momentin e fundit ka devijuar lëvizjen pasi nuk mund ta ndalonte mjetin për shkak të shpejtësisë së lartë. E veshur me shumë të panjohura, për këtë aksident të rënd me 3 viktima, aktualisht nuk ka asnjë fajtor. Hasan Dedaj u dënua fillimisht në qershor të 2018-s me 6 muaj burg nga gjykata e shkallës së parë të Gjirokastrës. Ai u shpalli pafajshëm nga apeli i këtij qyteti vetëm 4 muaj më pas, në tetor 2018. Në këtë situatë, ku asnjëra palë nuk është fajtore për këtë aksident, Top Story mëson se aktualisht të 2 palët kanë nisur procedurat për paratë e dëmshpërblimit. Ky rast është aq i dhimbshëm për ato persona që kanë ndruar jetë, por me dhimbja më e madhe mendoj unë që duhet të fillojë te drejtësia. Drejtësia me në krye këto ekspert, të cilët në dijenin time janë kallëzuar penalisht nga gjykata dhe më pas
kundrejt tyre është caktuar një masë pezullim nga detyra me një afat 2 mujor, sipas kodit procedurës penale. Është e dhimbshme për arsye sepse të 7 ekspertët kanë manipuluar në mënyrë të qartë akt ekspertimin. Kanë nxjerr fajtor familjen kosovare që në rastin konkret duket qartë në pamje filmike që ka qenë në rrugën e saj dhe ekspertët e kanë nxjerr fajtor sepse ka qenë shpejt dhe ka qenë jo në korsinë e vet, që është diçka që është absurde. Fuqinë e ekspertëve e kuptojmë edhe nga kallëzimi i gjykatës së shkallës së parë, që u bëri atyre për ekspertizë të rreme. Minjëherë prokuroria e Gjirokastrës ka nisur një hetim penal kundrejt ekspertëve duke kërkuar pezullim nga detyra për 2 muaj për ekspertët Edmond Kazazi, Artur Sulqe, Shpëtim Xhetani, Arjan Janku, Islam Qibini, Edvald Jao dhe Agron Mema. Por, çudia nuk zgjati asnjë javë. Pas 5 ditëve që është komunikuar vendimi për pezullimin nga detyra, është bërë verifikimi i kushteve të zbatimit të masës ndaluese për këta ekspert, dhe po e njëjta gjykatë ka revokuar vendimin që ajo vetë kishte dhënë 5 ditë më parë. Kjo tregon që ekspertët jo se janë vetëm të fuqishëm, po janë të lidhur dhe me gjyqtarët, sepse një vendim gjyqësor i dhënë para 5 ditësh çfarë ndryshimesh ka, nuk ka asnjë lloj ndryshimi të kushteve, sepse që të revokohet një masë sigurimi duhet patjetër që të kemi ndryshim të kushteve të zbatimit të saj. Në rasti konkret nuk kemi asnjë lloj ndryshimi të kushteve dhe gjykata e ka bërë ose me njohje, që i ka pas njohur dhe ka bërë më parë veprime korruptive me këta ekspert, ose ka kryer një veprim korruptiv në rastin konkret. Për ekspertët, rasti i aksidentit të Gjirokastrës është një ndër ngjarjet më dramatike që dëshmon se si ka shtrirë tentakulat korrupsioni në skenën e aksidenteve rrugore. Ata pojnë se gjithë kjo skem ka në themel kompanitë e sigurimit në bashkëpunim me prokurorët e gjyqtarët, duke konsideruar një skem kriminale. Janë të lidhur me kompanitë e sigurimeve. Tani, të lidhur me kompanitë e sigurimeve, ekspertët nuk mundet të bëjnë një akt ekspertimi pa miratimi dhe të prokurorit dhe të gjykatës. Por prokurori e lejon atë akt ekspertimi të bëhet në atë formë që është, sepse ne mendojmë gjithmonë që prokurorit i leverdis kjo gjë që të jetë në forma të tilla. Prokurori mbyll syt, pastaj kalojmë në gjykatë. Edhe gjykata në të njëjtën gjë. Një akt ekspertimi e marrin të mirëqen, nuk është se i futen një hetimi, pra kjo do të thotë që eksperti përveç se është i lidhur me kompanitë e sigurimeve, bën një akt ekspertimi me dieni të plotë të prokurorit dhe me dieni të plotë të gjykatës. Dhe aktualisht bëhet një rrjet i cili është, për mua është një rrjet kriminal duke filluar me në krye gjykatën e cila nuk merr masa për parandalimin e këtyre rasteve kriminale të kryera nga ekspertët. Hetimi i aksidenteve rrugore kërkon domosdoshmërisht një ekspertim autoteknik, që është prova kryesore në përcaktimin e përgjegjësisë penale të personave të arrestuar për aksidente. Mbi këtë akt ekspertimi më pas, gjykata jep vendime. Mirëpo aktualisht, këtë akt ekspertimi, gjykatat e marrin të mirëqen dhe nuk i futen një hetimi të bazuar në prova. Duke ju referuar rastit të aksidentit të familjes kosovare, avokati thekson se gjithçka bëhet për paratë e siguracionit. Njohësit e kësaj fushë akuzojnë se kompanitë e siguracionit menaxhojnë jo vetëm ekspertët, por edhe gjykatat. E në këtë situatë, familja kosovare është fajtore ligjore sipas gjykatës së apelit Gjirokastër, por nuk është fajtore morale. Kjo skem, unë mendoj se ka të bëjë sërish me vlerën monetare, sepse nëse nuk do të kishte dalë fajtore familja kosovare, atëherë do të kishim të bënim me një dëm shumë të madh. Dëmi mund të arrinte 3-4 milion euro që kompanitë e sigurimit i detyroheshin familjes ose të afërmve të familjes kosovare, dhe kjo ka qenë ushqit jeta e njeriut për para. Në rasti konkret, familja kosovare u dënua, pavarësisht se nuk ka një hetim kundrejt saj, u dënua për shkak të një vlere monetare. Për këto arsye, siç e theksova edhe më parë, duket qartë që kompanitë e sigurimeve janë persona që menaxhojnë si ekspertët dhe gjykatën. Në ky rast më të pastër nuk ka se ky. Tomor Balla gjendet në një situatë të pabesueshme. Në 31 gusht të vitit 2017, djali i tij 25 vjeçar mbeti viktimë e një aksidenti rrugor. Por përpos humbjes së madhe, ai rrezikon të paguajë gati 100 milion lekë dëmshpërblim. Erjon Balla, nga fshati Imshti Lushnjës, me një zetor të vogël me karroceri, me targa falso gjermane,
që kishte pajisur me disa shirita ndriçues paralajmërues, shkonte çdo ditë për të shitur shalqi në qytetin e Thierit. Atë mëngjes fatal, në orën 5:30 të mëngjesit, zetori që ai drejtonte u godit nga pas në autostradën e Thierit, në zonën e njohur si Vajkan, nga një automjet tip Benz Mercedes. Si pasojë, 25 vjeçari Erion Balla humbi jetën në vend, ndërsa shoku i tij që ndodhej në karroceri u plagos rënd. Ai humbi shpretkën dhe ka mbetur i paaft për punë. 3 djemt që ndodheshin në automjetin tjetër, të cilët kanë deklaruar se kishin kaluar natën sa në një lokal në tjetrin, nuk pësuan dëme. Drejtuesi i automjetit, Sadik Beqiraj, rezultoi se nuk kishte konsumuar alkool, pavarësisht qëndrimit të gjatë në lokalet e natës dhe pagjumësisë. Akte ekspertiza e parë, e hartuar nga Dritan Veliu, ka nxjerrë fajtor viktimën Erion Balla. Sipas këtij akti ekspertimi, zetorit i mungonte sistemi i rriçimit, gjë që ka sjell goditjen fatale, pasi automjeti tjetër nuk ka mundur ta dallojë për shkak të errësirës së plot të orës 5:30 të gushtit dhe mungesës së ndriçimit në këtë rrugë. Sipas ekspertizës, Erion Balla nuk duhet të lëvizte në këtë rrugë, megjithëse nuk ka asnjë tabelë që ndalon lëvizjen e mjeteve të tilla në këtë segment rrugor. Edhe ekspertiza e dytë, e kërkuar nga prokuroria e Thierit dhe kryer nga Alfreda Sanaj, Artur Sulçe dhe Lek Gjoni, ka gjetur fajtor viktimën Erion Balla. Sipas akte ekspertimit, zetori që po lëvizte me shpejtësi mesatare 18 km/h nuk është dalluar nga drejtuesi i Benzit, që po lëvizte me shpejtësi 116 km/h për shkak të errësirës. Pas goditjes së zetorit, autovetura është përplasur 2 herë edhe me trafik ndarsen dhe është kthyer kok me kok me zetorin. Avokati i familjes shpreh se 2 akte ekspertimet ka neglizhuar faktin që është automjeti tip Benz që ka goditur nga pas zetorin dhe se zetori nuk ka bërë asnjë manovër që të mund t'i ketë prerë rrugën dhe lidh aksidentin me mungesën e vëmendjes së drejtuesit të Benzit. 3 djalosh që e kanë deklaruar vetë që e kanë kaluar natën në lokal, diku këtu afër, e kanë goditur djalin nga mrapa, e kanë qaftarosur rimorqon, e kanë nxjerrë nga autostrada, e kanë hedhë në erë. Rimorqon, zitori ngel në vend e kalon tek tarapa asore. Ngjishet dhe djali ngel i vdekur në vend. Na tha i policë gjyqësor që mos u shushundet, djali iku tha, por tha ti tha nuk ke asnjë lloj. Se gjetha sepse goditën e mrapa janë të fitura. Kur na vjen letra nga prokuroria, thotë që ekspertiza prokurorë që janë këto, nuk e di këto gjitha rrellat, policë gjyqësore që kanë bërë, e nxjerrin si konkluzion që është faji i djalit. Aktualisht, familja e ka dërguar çështjen në gjykatën e lartë. Por gjatë procesit të gjyqit për të birin, Tomor Balla, babai të ndjerit ka përfunduar edhe vetë si i dënuar. Duke mos pranuar faktin që automjeti me të cilin udhëtonte i biri ishte pa ndriçim, ai është futur në pikën e grumbullimit të automjeteve, i ka bërë foto zetorit që drejtonte i biri, ku duken shiritat e ndriçimit dhe i ka dërguar si prova të reja në gjykim. Është kërkuar rijetimi i çështjes, por këto prova nuk janë pranuar dhe madje është hapur një çështje ndaj Tomor Ballës, të cilin gjykata e ka dënuar me 4 muaj burg për prova të rreme, dënimi i cili është konvertuar në 8 muaj shërbim prove. Në fakt, shiritat e ndriçimit fosforeshent ishin ngjitur rimorkjos, duken qartë edhe nga tabela fotografike e vendit të ngjarjes. Kjo imja është një tmerr, është një e pabesueshme, po duhet besuar, sepse djali 25 vjeçar ikë nga kjo jetë. Edhe unë kërkoj drejtsinë e djalit edhe drejtsinë time, sepse më futën në burg dhe mua. Ndërkohë ai që vret nuk futet, nuk vjen paraqitet. Çati thuaj se është e pabesueshme, nuk ka ngelur mira mesazhe që më vijnë. Mirë ti çka ke ndodhur, çka ka gjetur, mirë ti çka gjeti thot. Me këtë shtet shqiptar që është edhe me këtë drejtësi që po mbehet mua. Tashmë, çështja ka kaluar në gjykatën e lartë, por nëse shpallet fajtor, atëherë Tomor Balla rrezikon të humbas shtëpi e tokë për të paguar lekët e dëmshpërblimit. Nuk kam kërkuar dëmshpërblim, vetëm të qetësohem se po më fusin për të paguar dëmshpërblim të tjerëve. Unë duhet paguaj një të djalin që u aksidentua nga djali, sepse prokurori thotë që e ka vrarë djali yt djalin tjetër. Ndërkohë djali im vdiq, kush e vrap djalin tim? Ai thotë, djali jote të po të ishte gjallë thotë dhe ai do ishte i pandehur, si punëve, se ka vrarë djalin tjetër. Që është merr. I braktisur nga drejtësia në mes të kësaj fatkeqësie, ai kërcënon se nëse vjen puna që ai të paguajë dëmshpërblim, do të vetë sakrifikohet. Unë do shfarros vetën, nuk kam
jetë me, që dua, paguaj dhe unë të shëblimet e tjerëve, edhe të mikën e djali që është e papar, e pabesueshme, po duhet besuar. Vetë ekspertët pranojnë se pjesa dërmuese tyre janë të pakualifikuar, nuk zotrojnë njohuritë e duhura që marrin copy-paste materialet nga interneti, ndërsa akuzojnë se është një skemë me rifill të korrupsioni. 80 deri 90% të akteve të ekspertimit në Shqipëri i bën kjo kategori që nuk kanë shans kur ta kalojnë akreditimin. E kuptoni tani se ku është niveli i korrupsionit dhe niveli i prokurorëve, i oficerëve të policisë gjyqësore. Ka dhe një gjë tjetër. Shumë nga oficerët e policisë gjyqësore që i përkasin Ministrisë Brendshme, marrin urdhra që do ta bësh këtë ose prishin e drejtë shejtan, marrin urdhra drejtori i përgjithshëm i qarkullimit, do zgjedhësh këtë që të bëj akt të ekspertimit. Dhe nuk pyesin për atë deklaratën që plotson, as prokurori, as OBG-ja që nuk pranojnë të bëj aktin ose të zgjedhë dhe pala të zgjedhë një ekspert. Pra që këtu fillon korrupsioni dhe devijimi i zgjidhjes së problemit juridik ose teknik. Hetimin e drejton prokurori. Po s'deshi prokurori që të bësh korrupsion, nuk të lë të bësh korrupsion. Aktualisht, ky profesion është lënë amulli. Mjafton që dikush të paguajë 1000 lekë të reja në QGB, të hap një zyrë dhe u bë ekspert. Udhëzimi viti 2009 që i pajiste me licencë është fuqizuar, duke e bërë ekspertin autoteknik të pakontrollueshëm. Ekspertët akuzojnë se manipulimi i skemës fillon që kur sirenat e para të policisë mbërrin në një vend aksidenti. Ata e konsiderojnë policin që shkon i pari në vend ngjarje si shkuesin, korrierin e të gjithë kësaj skeme, që pastaj vënë në lëvizje ekspertin që është po nga policia rrugore, oficerin e policisë gjyqësore, prokurorin, kompaninë e sigurimeve dhe më pas edhe gjyqtarin e avokatin. Situata absurde në të cilën veprojnë këta ekspert pranohet edhe nga kreu i drejtorisë së përgjithshme të transportit rrugor, Blendi Gonxhe. Sipas tij, aktualisht ekspertiza autoteknike është një profesion i lënë në dëshirën e vetë personit. Mungon organizimi, certifikimi, llogaridhënia dhe mbi të gjitha, një mbikëqyrje e çdo akt ekspertimi që do t'i bënte ata të ishin të përgjegjshëm. Pa ekspertin rrugor të saktë, pa ekspertin rrugor objektiv, korrekt, të kontrolluar, të përgjegjshëm, të monitoruar deri në pikën e fundit. Nëse nuk reagojmë dhe nëse veprojmë me zemërgjërsi, nëse mund ta quajmë të gjithë, natyrisht mbrapa ka korrupsion, mungesë transparence, rregullime punësh, pazare, konjunktura, domethënë merrja e njërit futja tjetrit, në kuptimin që kthehet në një peshore nga më negativet në këtë aspekt. Por neve jemi dhe të detyruar ta bëjmë gjithë sepse ne do paguajmë ekonomikisht shumë më tepër në rast se nuk investohemi tani për ta zgjidhur këtë sektor. Ekspertët autoteknik shkojnë edhe më tej dhe akuzojnë edhe prokurorë gjyqtar që mbyllin syt para kësaj situate, madje bëjnë pjesë e saj me qëllime përfitimi. Prokurorët arrin që ka prokurorë të veçantë që deri në 5 akte ekspertimi. Me 1 ekspert, me 3 ekspert, me 5 ekspert, me 7 ekspert, ç'është kjo? Për një ngjarje, nëse gaboni pari, pse duhen 5? Njëra palë, një pala tjetër, dhe këta të dy gjykojnë deri në gjykat lartë. Sidomos prokurorët periferik e quajnë institucionin e tyre, kopshin e tyre dhe nuk të lënë të afrohesh. Dhe tek ata do punojnë vetëm pjesa klienteliste. Nisur nga kjo situatë, Drejtoria e Përgjithshme e Rrugëve thotë se ka analizuar raste dhe kartuar raporte dhe aktualisht ka nisur diskutimet me Ministrinë e Brendshme dhe atë të infrastrukturës për ta futur në ullik të profesion brenda vitit 2021. Ata sugjerojnë kalim në skaner të njohurive, por edhe zbatim të ligjit të gjitha atyre që duan të ushtrojnë këtë profesion. Penalizime për ata që nxjerrin raporte të manipuluara dhe vendosjen e kritereve strikte licencimi për ata që do t'i rezistojnë skemës. Tashmë kanë gati draftin me propozime, por ende nuk është rënë dakord se cili do të jetë institucioni që do t'i ketë në ombrell. Nuk mund të them dot që cilat politika mund miratohen, por që kjo do adresohet. Do të them që brenda vitit 2021, patjetër që ky sektor do jetë i detyruar të nështrohet një reformimi total. Jo si sot, që nuk jep askush llogari dhe mund kemi atë që thoni ju 10, 11, 12 ekspertiza, duke bërë që situatës së aksidentit të shtohen element pa fund sa herë duam, në sa vite duam dhe
një viktim të një procesi e lëm me vitet presi, një personi që duam ta ndihmojmë i zgjidhin për 2 muaj muhabetin, e kupton, dhe pastaj vim ke pandëshkueshmëria. Ai është i bindur që kjo ndërhyrje do të sjellë një ndryshim tërësor dhe cilësor, ndërsa akuzon ekspertët autoteknik se me aktet e tyre kompromentojnë të gjithë sistemin e drejtësisë. Nuk do të kishim bëni më me njerëz si punojnë vetëm bazë diteve për të zgjidhur, për të bërë raportet e tyre copy-paste, të marra kryesisht kopje dhe të zgjedhura se në cilën anë do anojnë. Vetë policia është pre raporteve dhe ekspertizave, sepse ato janë si kameleon, kthejnë ngjyra dhe përmbajtje sa herë që i do qefi ekspertëve, të hedhën herë vendimin. Ta kompromenton gjithë drejtësinë që ti do japësh. Kupton? Kështu që këta persona me anë të ekspertizave të rreme ose të rregulluara, po themi, për shkak të një sektori, po themi, të kësaj që përmendëm që është i pandërtuar mirë, ata abuzojnë dhe e gjitha shkon pastaj në një përsëritje të shkeljeve, në mos të shkushmëri do të nga ana jonë, edhe nga ana policisë. Hamza Muça humbi jetën teksa kalonte me biçikletë në vijat e bardha në rrugën e njohur si Transballkanike në Vlorë. Ngjarja u regjistrua më 19 mars 2018 dhe pas disa betejave ligjore, familjarët e viktimës Hamza Muça arritën të marrin pafajësinë. Akti ekspertimi i parë, i kryer nga Kujtim Ali Merko, nxori fajtor biçiklistin Hamza Muça, i cili sipas tij po lëvizte në vijat e bardha me biçikletë dhe duhet i kishte dhënë përparësi automjeteve, pasi në vijat e bardha biçiklistët lejohen të kalojnë nëse kanë biçikletën përdore. Pavarësisht të ndodhej pranë vijave të bardha dhe në një zonë ku shpejtësia maksimale është 40 km, drejtuesi i Fordit Galaxy, Arsion Licenji, po lëvizte me shpejtësi 47 deri në 57 km/h. Kodi rrugor përcakton se para vijave të bardha, shpejtësia ulet deri në ndalim të plot. Pas aksidentit, shoferi është larguar nga vendngjarja, por është vedorzuar pak më vonë. Edhe akti ekspertimi i dytë, i kryer nga Fatmir Asho dhe Lek Gjoni, kanë përcaktuar si shkak determinant manovrën e biçiklistit, i cili ka zgjedhur që të kalojë nga një korsi në tjetrën duke kaluar në vijat e bardha. Akti ekspertimi i tretë është kryer nga Artur Sulçe dhe Arian Janku, dhe sërish gjen fajtor biçiklistin Hamza Muça. Po ashtu, edhe akti ekspertimi i katërt, i kryer nga Arben Luzi dhe Shpëtim Xhetani, përcakton si shkak determinant të aksidentit lëvizjen e biçiklistit. Vetëm pas akti ekspertimit të pestë, realizuar nga Fisnik Ziçishti, i cili përcaktonte si shkak kryesor të aksidentit drejtuesin e automjetit tip Ford, gjykata vendosi të shpallë të pafajshëm viktimën Hamza Muça. Ne do të mësohemi të përgjigjemi pyetjeve që shtron prokurori. Dhe pyetja që shtron prokurori është si ka ndodhur ngjarja, si është gjendja teknike e aksidentit në momentin e aksidentit pas aksidentit. Këto janë pyetje që shtrohen. Pastaj fantashkencë mund të bësh plot edhe ti ngarkosh njerëzve përgjegjësi të takojnë. Të konsideruara rrugët e vdekjes, ekspertët prej vitesh kanë një listë me rrugë që konsiderohen hotspote. Rruga e Thumanës, ajo Lezhë-Shkodër, autostrada Fier-Vlora po aksi Tepelen-Gjirokastër vazhdojnë të shënojnë një numër të lartë aksidentesh dhe viktimash. Nga janari deri në gusht të këtij viti, në rrugët e Shqipërisë u regjistrua një tjetër bilanc negativ me 919 aksidente që shkaktuan 144 viktima. Ndërsa në total u plagosën 1250 persona. Blendi Gonxhe, kreu i drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, sugjeron të mos ndikohemi nga disa aksidente fatale, pasi jemi në situatën më të mirë të mundshme. Sipas tij, ndonse aktualisht kemi më shumë mjete në rrugë krahasuar 10 vite më parë dhe 4 herë më shumë pedalues, aksidentet kanë rënë me 60%. Ne jemi sot më mirë se kur do herë tjetër në kuptimin e gjithë statistikave. Nuk ka rekord aksidente sot, ka rekord ulje aksidentesh. Por ekspertët e konsiderojnë një statistik të manipuluar. Numri i mjeteve në tërësi në vendin tonë është të rreth 670.000 mjete, por në lëvizje janë 470.000, 200.000 pak. Por po i futet këto statistikë dhe këto që s'lëvizin, ju e kuptoni që është një statistikë e manipuluar. Me shpejtësi skëter e makina luksoze, skifterët e rrugëve shkelin në maksimum pedalin e gazit dhe bëjnë video live, teksa kilometrazhi rritet frikshëm deri në 300 km/h.
Në një analizë të shkaqeve të aksidenteve rrugore, në 50% të rasteve, shkaktar janë drejtuesit e automjeteve, më pas vijnë këmbësorët dhe pastaj biçikletat, motorët e picave, ndërsa në një pjesë të konsiderueshme, fajtore është rruga. Lehtësia për t'i shpëtuar dënimit edhe në rastet fatale e kanë shtuar edhe më shumë barrën e dhimbjes së familjeve që preken nga aksidentet rrugore. Jeta e dy vajzave të reja, Lucinda Garuja dhe Zhaneta Qellia, vleti vetëm 4 vite burg. Dy të rejat humbën jetën më 13 shtator 2020, pikërisht ditën kur Lucinda festonte përvjetorin e 19. Makina ku po udhtonin 4 shoqet u godit nga pas në dalje të tunelit e Elbasanit nga Bear Pema, i cili po drejtonte automjetin në gjendje të dehur. Dy viktimat ishin ulur në sediljen e pasme dhe nuk mundën të shpëtonin plagëve të rënda. Pa u mbushur viti nga shuarjet e të rejave, gjykata e Elbasanit e dënoi me vetëm 4 vite burg drejtuesin që shkaktoi aksidentin fatal Bear Pema. Ndërkohë që sipas kodit penal, vetëm drejtimi i automjeteve apo mjeteve të tjera të motorizuara në gjendje të dehur dënohet me burgim deri në 3 vjet. E gjithë kjo lojë e pist në kurrizë të viktimave bëhet për 2 arsye: e para për t'i shpëtuar dënimit dhe e dyta për paratë e siguracionit. Por sa kushton jeta e një viktime, ardhur si pasojë e aksidenteve rrugore? Paradoksalisht, jeta e një viktime të aksidenteve rrugore në vendin ton kushton shumë më pak dhe masa e dëmshpërblimit varet nga puna që viktima bënte, rroga që merrte dhe niveli i jetesës. Masa minimale dëmshpërblimit të një dëmi jo pasuror, pra jetës, fillon me 83.000 lekë të reja dhe vlera maksimale është 20 milion lekë të reja. Por, pranojnë se janë shumë të ralla rastet kur jepet dëmshpërblim maksimal. Ndryshe ndodh kur në një aksident rrugor brenda territorit shqiptar përfshihen shtetas të huaj. Në këtë rast e masa e dëmshpërblimit është shumë më e lartë se maksimali e ligjit shqiptar prej 20 milion lekë të reja, pasi merret në konsiderat niveli i jetesës së vendeve nga vijnë. Kompanitë e sigurimit sqarojnë se masa mesatare e dëmshpërblimit për humbjen e jetës në një aksident rrugor për shqiptarët shkon në 60.000 euro. Këtë masë të vogël dëmshpërblimi, ata i atribuojnë faktit se në 80% të rasteve, viktimat e aksidenteve janë të parsimuar, të papunë, pa të ardhura. Por bara e vërtet për kompanitë e sigurimeve janë të aksidentuarit që mbesin me paftësi të përhershme për punë. Dëmshpërblimi mesatar në këtë raste shkon rreth 40.000 euro. Të dhënat zyrtare tregojnë se tregu i sigurimeve në vendin ton është mjaft fitimprurës. Referuar raportit financiar të publikuar nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare për gjatë 2020-s, kompanitë e sigurimeve akumuluan një fond prej 1.16 miliard lekë nga primet e jetës dhe pësuan dëme jete në vlerën e 290 milion lekëve, thuajse 1/4 e siguracioneve që mblodhen. Po për gjatë 2020-s, kompanitë e sigurimeve paguan 257 milion lekë dëm jete. Po ashtu, edhe nga siguracioni i automjeteve, ata akumuluan 15.4 miliard lekë dhe pësuan dëme në vlerën e 6.8 miliard lekë. Ekspertizat e reme janë kthyer në një shqetësim serioz edhe për vetë organet e drejtësisë, të cilat pranojnë se si pasojë nuk zbardhin dot aksidentet. Konkretisht, Prokuroria e Gjirokastrës, gjatë analizës së punës në vitin 2019, kërkon të merren masa dhe të krijohet një strukturë e posaçme në varësi të Ministrisë së Brendshme dhe Prokurorisë me ekspert autoteknik. Problem veçanërisht i theksuar ka qenë dhe mbetet kryerja e akteve të ekspertimit autoteknik, akte të cilat rezultojnë të mos jenë cilësore në shumicën e rasteve dhe jo vetëm nuk i shërbejnë dhënies së drejtësisë, por e komplikojnë rënd situatën. Kjo ka sjellë si pasojë ndërlikimin e proceseve hetimore dhe gjyqësore. Për disiplinimin e veprimtarisë së ekspertëve autoteknik, mendojmë se duhet të krijohet një strukturë e posaçme e cila të vlerësojë çdo vit licencat me sistem pikëzimi. Ekspertizat e reme janë një trend edhe në analizën vjetore të Prokurorisë së Përgjithshme. Nga viti 2015 deri në vitin 2020, janë regjistruar 158 kallëzime për ekspertizat e reme, por për shumë pak prej tyre ka pasur procedime penale. Referuar kodit penal për ekspertizat e reme, sankcionohet se kur ekspertimi i rem bëhet me qëllim fitimi apo çdo interes tjetër të dhënë apo të premtuar, dënohet me gjobë ose me burgim deri në 5 vjet.
Ekspertët gjykojnë se të gjitha problemet fillojnë nga ligji dhe nga mënyra se si është rregulluar ky profesion. Pa licencë dhe pa kritere specifike për të ushtruar këtë profesion, ekspertët autoteknik janë amullit të plot. Për fat keq, të gjitha ata që bëjnë akte, masën 80-90%, janë jashtë fushës së autoteknikës. Pra nuk kanë bërë asnjë orë ndërtim automobili, shfrytëzim automobili, ngare teorike automobili, që janë lëndë që duhet bëhen për formimin e tij profesional. Ka prej tyre që s'kan leje drejtimi fare, ose kanë leje drejtimit klasit B, siç e ka 80% e popullsisë shqiptare. Pra nuk mundet që një njeri që ka patente klasit B të bëj akt ekspertizmi për kamiona, për autobuza, për këto. Pra teorikisht nuk di, praktikisht nuk di dhe mbi këtë bazë ky njeri bën akt ekspertimi. Kjo pastaj lidhet me kompanitë siguruese, lidhet me dëmshpërblimin, pra atyre që ka vdekur babai në aksident rrugor, ngelen një jetim, po ngelen dhe të varfër, ose dënohen persona të tjerë që nuk janë fare fajtor. Shoqata kombëtare e viktimave të aksidenteve rrugore thotë se çdo vit i dërgon prokurorisë së përgjithshme, ku kërkon që të dalin kriteret profesionale, por ato sërish nuk dalin. Sipas tyre, kjo është vetëm çështje korrupsioni. Mjafton të dalin kriterë. Këto kriterë nuk dalin. Edhe në shkresën që dërgojmë CV-t prokurorisë përgjithshme, edhe në shkresë përsëri ka perifrazime të fjalive, nga njëra fjalin tjetër, por nuk ka zgjidhje. Kadri Malkaj, një 60 vjeçar nga Korça që nga viti 2017, kur nipi i tij Ergi 6 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor, e kalon ditën mes shkresave të shumta. Se vinte në shtëpi, i njinte si njinte njerëzit, i puthte, ishte shumë i dashur, prekte shumë, jepje një diçka për me fel një karamele që i themi në një diçka të vogël, nuk deshte ta merrte, i vinte do çka të mbrapa, kështu e thoshte nuk e dua. Shumë i ndjeshëm ishte, shumë i dhimbshur. I ka dhe dy të tjerë, po ky ishte si i veçantë. Ngjitem në shtëpi, shikoj fotografi dhe them si nuk më merr Zoti të shpëtoj nga këto, se nuk po gjej kur drejtësi. Në tetor të vitit 2017, Ergi Malka është aksidentuar nga një fugon teksa po përpiqej të kalonte rrugën në Llazi Mio në kombinat. Në momentin që ka ndodhur përplasja, Ergi ka qenë vetëm, pasi një kushëri i rritur dhe motra e tij e mitur që ishin me të sapo e kishin kaluar këtë rrugë. Ai pretendon se ngjarja është manipuluar. Vetë nga anë bashkëshortes të çunit, edhe me motrën e tij që sot ka mbaruar klasën e 4 fillore. Kanë qenë të tre. Tani ky i rrituri si ka kaluar kur mjetet në dy senset kanë qenë në lëvizje në të pesta korsitë, i rrituri ka kaluar para një pitim, nuk është goditur. Është nisur një pitim. Vetë oficeri policisë gjyqësore në këto akt ekspertimi që ka mune, thotë fëmia është nisur nga krahu i trotuarit për të kaluar në krahun më anë. Ka kaluar thotë vinë pa ndërprerje në akt ekspertimit, gjithmonë akt ekspertimit. Tani kur fëmia ka arritur në vije pa ndërprerje, ka qytetar ta besoj këtë, të kalosh vinë pa ndërprerje e të goditës nga mjeti mbrapa, thotë fëmia është të penguar, thotë mendohet është të penguar, thotë, apo është të prekur apo është shtyr nga një mjet tjetër. Tani të arrish në vije pa ndërprerje e të pengohesh nga mjeti që keni mbrapa shpine, është e pabesueshme. Ky aksident ka 2 akte ekspertime, të cilat Top Story i disponon. I pari është realizuar nga nën komisar Kastriot Sanaj, që i gjen fajtor të dy, si të miturin Ergi Malkaj, ashtu edhe drejtuesin e fugonit Shpëtim Dojgjani për shkelje të qarkullimit rrugor. Ky përfundim duket arbitrar, kur kodi rrugor dhe praktika europiane për normat e sjelljes në rrugë sankcionon se fëmijët në moshën 10 vjeç nuk konsiderohen përgjegjës për aksidentet rrugore. Sipas kësaj akte ekspertize, drejtuesi i furgonit ka rezultuar i pirë. Akte ekspertiza e dytë është realizuar nga 4 ekspert: Lek Gjoni, Jakub Kola, Artur Sulçe dhe Islam Qibini. Sipas kësaj akte ekspertize, drejtuesi i automjetit nuk ka shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Sipasoj, ai fitoi lirinë dhe i hoq masa e arrestit. Kadri Malka pretendon se ekspertizat paraqesin fakte të rreme dhe të dyshimta. Dy akte ekspertimit janë në kundërshtim me njëri tjetrin. Në akte ekspertimi kryer nga punonjësi policisë, thotë fëmia është gjendur mes 2 gomave të aksit mbrapa, fëmijës janë kapur flokët me gomën e brendshme. Në akte ekspertimi i dytë i kryer nga këta që nuk janë ekspert autoteknik, që kanë kryer këto veprime, këta e nxjerrin fëmijën, i ka kaluar goma sipër, thotë. Fëmia është gjendur mbrapa gome. Tani unë kujt të besoj? 2 punonjësit të policisë që kanë qenë në vendngjarje që nuk i kanë kryer veprimet e sakta,
apo 4 ekspertëve. Nuk e di kujt i besoj. Kadri Malka, gjyshi i Ergit, që ditën e aksidentit nuk ka gjetur më qetësi. Janë më shumë se 40 letra që ai u ka dërguar të gjithë institucioneve në vend, ku kërkon rijapjen e çështjes dhe drejtësi për Ergin e mitur. Në qoftë se do ishte fëmia i këtyre 4 zotrinjve këtu dhe këtyre 2 punonjësve të policisë, nuk e dëshiroj me zemër, po një pyetje po i drejtojmë. Në qoftë se do kishte janë fëmia e këtyre, a do të mundet të kishin kryer këto veprime për fëmijët e tyre ose për niprat e tyre? A do t'i dhimbse? Me anë të këtij dokumentari, Top Story u përpoq të sillte një panoramë të hidhur të asaj që ndodh me ekspertizat autoteknike në rastet e aksidenteve fatale. Pa mbrojtje, pa para dhe të paditur, në shumë raste drejtësia e dhënë gjatë aksidenteve ka treguar se shkon me të fortin dhe jo me të drejtën.